Berisha nuk ka fjalë për replik. Tani jemi me kod kufizuar, kemi filluar diskutimet. Zoti Alizoti flet vetë, Zoti Boçi. Po, Zoti Alizoti, fjala për ju. Me që ky parlament është kthyer në një teatr, unë nuk kam dëshirë të jem në pjesë të teatrit dhe fjalën e kaloj me kënaqësi, duke qenë një demokrat i vjetër dhe jo një njerëz që vite ka bllokun, ja kaloj me kënaqësi Zotit Berisha dhe mund të marrë kohën tim. Po hapur më është mikrofoni, hapur është mikrofoni, mori kohën e Zotit Alizoti 4 minuta. Së pari dhe njerë duhet theksoj se kur djemë të Kosovës flionin jetën dhe derdin gjakun, kur Adem Jashari shdoj prekazin në kruj të vërtet, para folsi i dekonfigurur dhe i shtruar në një pacient të pamjekur, shiste ikona të vjedhura dhe spiononte emigrant në Paris. Shiste ikona të vjedhura, edhe njëherë këtë ka thënë Fatos Nano. Është deklarat e Fatos Nanos. Përsa i përket, arestimit Hashim Thaçit, duhet ju them sot të vërtetën. Në proces të arestimit të Hashim Thaçit, qëndron një trinom, Kremlin, Beograd, Tiran. Ky e mori, e futi Hashim Thaçin në spiralet e ndryshimit kufive në Ballkan. Ky sugjeroi Hashim Thaçit të shtërngonte durt me Putinin. Ky, bashkë me Ymer dhe klosët e tij, janë burime, shpifje pa fundme. Edi Rama, pra, në një spiral, futi udhëheqjen politike të Kosovës në një spiral, e cila në mënyrë absolute ndikoi në procesin e arrestimit të tyre. Unë do të diskutoj më vonë për të gjithë të vërtetat e raportit Dick Marty, për të gjithë të vërtetat e hetimeve. Faktikisht çdo gjë është me dokumenta, por ky që do të bëhet tani patriot, absolutisht me Baton Haxhiun, janë dy promotorët e arrestimit të udhëheqjes politike të Kosovës. Këta morën fushatën e anullimit dhe asgjësimit të gjykatës ndërkombëtare, gjë e cila
tregon të indirekt se po përpiqen për të shehur fajsit që se ekzistoni. Pranaj dhe hidhe dhe kërcen këtu, sepse e din që në çdo variant del thjesht një argat dhe vasal i Aleksandr Vučićit. Sepse e din se në çdo samit është i damkosur si argat i ti, jo për Kosovën, për Kunazi, por për planet e Vučićit, për piqet në çdo samit t'i bëj retushin. Por këto janë njëri aspekt. Aspekti tjetër është shtat korriku. Kur se keni pa në këtë platform, nuk po duhem me përdor termat, por po them këtu të shkonfigurur, të shpërftyrur, si doli kësaj here. Qëndrimi ynë, është pa diskutim ai që ka qenë gjithmonë, dhe unë e kam shprehur, do ta shpreh jo këtu, në organizatë e Kombeve Bashkuara, në Parlamentin Evropian, në Këshillin e Evropian. Kryetarit grupit parlamentar, 8 minuta dhe kohës të grupit janë ndarë midis zonjës Kodheli dhe zotit Majko. Fjala për zotin Majko, 4 minuta.